Në Ubang, një komunitet bujtësor në jug të Nigeris, burrat dhe gratë thonë se flasin gjutë ndryshme. Ata e shohin këtë ndryshim unik si një bekim nga Perëndia, por ndërsa shumë të rinj largohen për kullota më të gjelbra dhe gjua angleze bëhet më e popularizuar, ata shqetësohen se kjo gjuhë ndryshme nuk do të mbijetojë. I veshur me një veshje tradicionale me ngjyrë të ndezur, shefi Oliver Ibang i thret dy fëmijët e tij të vegjël për të demonstruar gjuhët e ndryshme. Ai mban një patate të skuqur dhe i kërkon vajzës së tij t'i tregoj si quhet. Pa hezituar ajo thot, është Irui, por në gjuhën e meshkujve të Ubang, kjo fjalë është krip.